Shpejtësia e mori jetën 23 vjeçarit Amarildo Preka dhe një adoleshente rreth orës 2:45 minuta në mesnat në rrugën Shkodër-Velipoj. Mjeti BMW drejtohej nga Preka. Nga shpejtësia e lartë nuk ka mundur të frenojë në kohë tek një kthese fort duke dalë nga rruga. Pas disa metrash, makina ka mundur të ndaloj pas përplasjes me një mur. Kjo është kthesa e fshatit të req, ose si që njifet në Velipoj mbi suk. Si që duket, automjeti BMW X5, pasi ka dal nga rruga, nga shpejtësia male, në drejtim të Shkodrës nga Velipoja, duke qënë se është një rrugë krejtësisht të drejt, dhe ka një kthesë shumë të fortë, dhe në fillim të kthesës ka një bum, shifën qanë gjurmet që automjeti, me 23 vjeçarin që po drejtonte automjetin dhe së bashku me 16 vjeçarin që ndolloi pasagjere, ka ndjekur këtë trajektore duke mos arritur që të kontrollonte automjetin, por duke humbur kontrollin për të përplasur më pas në murin e këtij objekti këtu të braktisur dhe më pas për të përfunduar në murin e atij objekti tjetër. Pra është një kthesë jashtëzakonisht e fortë, shpejtësia te normave të lejurat automjetit BMW X5 që po drejtoj nga Velipoja në drejtim të Shkodrës, humbja kontrolit, ndërkohë që në rrug nuk kale gjurmë të frenimit. Drejtuesi mjetit ishte banori fshatit Mali Jushit, ndërsa pasagjerja banonte në lagjen Perash të Shkodrës.